Mirëmbrëma të nderuar shikues, jeni me edicionin informativ të lajmeve të portalit Preshevakom. Në vazhdim këtij edicioni informativ, keni mundësi të ndeqni. Projektuesit sot bën prezantimin e projektit 3D për renovimin komplet ndërtesës së shtëpisë së shëndetit Preshevë në Preshevë. Funksionalizojnë rrugët në malësinë e Preshevës. Shqiprim Arifi, nuk kam kompetencë të mbyll televizione. Projektuesit sot bën prezantimin e projektit 3D për renovimin komplet të ndërtesës së shtëpisë së shëndetit Preshevë në Preshevë me ankesat e saj. Punimet për këtë projekt do të fillojnë nga pranvera e këtij viti dhe do mbarojnë gjatë këtij viti kalendarik. Projekti në fjalë ka vlerën e përgjithshme prej afro 3,5 milionë euro. Projektuesit sot bën prezantimin e projektit 3D për renovimin komplet ndërtesës së shtëpisë së shëndetit Preshevë në Preshevë me anekset e saja. Sot janë finalizuar punët për fillimin e realizimit projektit Mega Capital, i cili për herë të parë bëhet në komunën e Preshevës, ka thënë kështu për portalin Preshevakom, kryetari i komunës Shqiprim Arifi. Arifi ka premtuar se ndërtesa e renovuar e shtëpisë së shëndetit do të jetë me standarde evropiane që do ta kenë në dispozicion stafi i mantelbarve dhe pacientët. Punimet për këtë projekt do të fillojnë nga pranvera e këtij viti dhe do të mbarojnë gjatë këtij viti kalendarik. Projekti në fjalë ka vlerën e përgjithshme prej afro 3,5 milionë euro. Edhe drejtori i shtëpisë së shëndetit Preshevë në Preshevë, Driton Salihu, është shprehur mjaft i kënaqur për finalizimin e projektit, i cili fillon pas 2 muaj që të aplikohet në praktik. Ai ka përmendur detaje që janë paraparë në projekt, si rregullimi kulmeve, dyshemeve, tavaneve, ndrimi dyerve dhe të tjera. Normalisht ajo ka qenë prezantimi i parë dhe propozimi i projektantit i pari për projektin të cilën e synojmë. Normalisht ne kemi pasur sot mbi 2 orë diçka biseda, diskutime dhe sigurime të shumta të cilat ne kemi dhënë tani projektantit me veti, që ti realizojë dhe ti futën brenda projektit edhe një herë. Këto gjërat kanë me ndodhen, shto shpejti, në të aspekt që aje ka një farë timeline për nga ona jonë, një aspekt kohor që aje duhet t'je përmbahet, për arsye se ne planifikojmë nga pranvera e tutje me startu me punimet të cilat janë kuadrat e projektit. Ne përmundohemi të, jo vetëm të renovojmë dhe të lymë, që shkanë kështu qef ma herë, që shka qenë hajtë vishtë të lymë pak edhe të kryet, po ne përmundohemi që të bëjmë një ndërtes apo ndërtesat të cilat janë i përkasin një men, një standard të një shtëpje të shëndetit, jo me humë vetën kur t'isha të mrejna, po me pas qartë vijet e qërkullimit edhe edhe të shërbimeve që mos ndeshe me njëri tjetërin. Kështu që në këtë drejtim jo vetëm që e kemi kërkuar projektin infrastrukturor, po e kemi kërkuar edhe projektin të riorganizimit të brendshëm të shtëpisë shëndetit, e cila është shumë rëndësi për arsye se ekziston një farë lloj ndeshje të shërbimeve dhe një farë lloj paqartësi brenda shtëpisë shëndetit me këto ndërtesa të shumta të cilat janë punuar dhe janë ndërtuar në mënyrë kështu pa plan dhe vulgare, ti them kështu. Kjo që tash do të ndryshojë me projektin anëshëm. Projekti anëshëm parashet përafërsisht me këto sugjerime dhe kërkesat të cilat ne i kemi, që tjetë në prej një shumë prej 3,5 milionë euro përafërsisht, gjë e cila është investim mega kapital në vendin tonë, edhe cila ka një super prioritet për nga ona jonë, për asyë se mendojmi që shtëpishën e do të jetë vendi ku që detarët e ndin vetën mirë, ndin vetën të pastër dhe ndin vetën të trajtuar profesionalisht. Në këtë drejtim kam më bërë disa ndryshime këto, si edhe në të aspektin e funksionimit, por edhe në të aspektin e dizajnit, i cili për neve është mërëndësi, që ti përkasmi një ndërtesë dhe një shtëpi të shëndetit e cila i njët spaku në denjë në dizajn bashkimit evropian në standardit e ti. Dhe kështu që mendojmi që kam më bërë një projekti cili kam i përqyër shumë qytetarë. Të gjithë qytetarët e Preshevës, dy muajt e fundit kanë shumë me vërtet ndryshime që i kemi bërë me hapin e emergjencës së re, që ka do të thotë edhe ne kemi nisur hapat e parë për renovimin komplet të shtëpisë së shëndetit apo ndërtesës kryesore ku janë disa shërbime që i ofrojmë ne. Duke përfshirë edhe maternitetin ku bëhet izolimi dhe do të ndrohet komplet kulmi. Kurse në këtë ndërtesën do të thotë ku janë pediatria, ku është laboratori, do të ndrohet komplet struktura, do ndrohen gjithçka që mund të vi në për pacientët për shërbime më të mira, dhe thonë, ndrohet dyerd, dysheme, tavanet, dhe infrastruktura, dhe thotë, të jetë komplet ndryshe.
Projekti për renovimin komplet të ndërtesës së shtëpisë së shëndetit Preshev-Preshev është nism e vitit 2016 nga qeverisja e Shqipërisë Marifit, por për shkak ndryshimeve politike që janë zhvilluar në vend gjatë kësaj kohe, projekti është neglizhuar. Ky projekt kishte mbrojtur me qenë vetëm i kryer. Domethënë mos më pas qenë se ky projekt është i nisur nga 2016 kur kemi hyrë sekretar në komunë Seft, dhe kishte mbrojtur tani më vetëm kohën i kryer, por për shkak të tyre turbulencave dhe lojrave politike të partive të stërvjetruara këtu në vendin tonë. Kjo ka qenë ndonjë arsye pse tani anës po fillojmë me projektin. Kështu që unë besoj që punimet startojnë definitivisht në 2019, në pranverë, por shpresoj që përfundojnë në 2019, e kjo është ajo që na e synojnë. Drejtori Salihun deklaratën për media ka rithekësuar se për pos organizimit infrastrukturor që do të bëjë ndërtesën e shtëpisë shëndetit, fokus do të kenë edhe riorganizimet e brendshme për funksionalizim më të mirë të punës. Nga ana tjetër ne kemi menduar për riorganizimin e shërbimeve që i ofron shtëpia shëndetit në Preshev. Do të thotë, siç e dini, ndërtesa e bardhë është pak e komplikuar për pacientët pak më të vjetër, pak më të moshuar. Do të thotë, ne do të bëjmë edhe organizimin e brendshëm të shërbimeve që nuk ka ndodhur ndonjëherë. Domethënë, kur ndërtuar në vitin 1986 kjo ndërtesë për herë të parë bën intervenimet e para serioze, çka do të thotë në rotacionet e ndryshme, si në shërbime, ashtu edhe në shërbimet e mjekësore që ne do të ofrojmë këtu. Funksionalizohen rrugët në malësinë e Preshevës, gjitha rrugët që shpijen në vendbanime shqiptare janë të kalueshme nga bora. Kjo konfirmohen nga drejtues të ndërmarjes publike Moravica në Preshev. Gjatë ditëve të vikendit, makineritë e ndërmarjeve të kontraktuara për pastrimin e borës në kuadër të Moravicës kanë bërë punën e tyre në teren, duke pastruar rrugët në gjitha bashkësitë lokale të komunës së Preshevës. Funksionalizohen rrugët në malësinë e Preshevës, gjitha rrugët që shpijen në vendbanimet shqiptare janë të kalueshme nga bora. Kjo konfirmohet nga drejtues të ndërmarjes publike Moravica në Preshev. Gjatë ditëve të vikendit, makineritë e ndërmarjeve të kontraktuara për pastrimin e borës në kuadër të Moravicës kanë bërë punën e tyre në teren, duke pastruar rrugët në gjitha bashkësitë lokale të komunës së Preshevës. Gjatë këtij vikendi në fokus ishin rrugët e malësisë së Preshevës, të cilat janë të populluara me banorë si fshati Kurbali, Shoshaja e Epërme, Buheq, Stanec, Ilinc, Magjere, Renatoc, Bukoc, Gosponic, Caravajk dhe Depc. Pastrimi rrugëve dhe rrugicave nga bora ka vazhduar edhe gjatë ditës së sotme. Përkundër rreshjeve të borës që janë evidente në vendin tonë, gjatë këtyre ditëve kompanitë për pastrimin e borës janë azhuar në punën e tyre, ka thënë për portalin Preshev.com drejtori teknik i ndërmarjes publike Moravica, Erol Mustafa. Aksionet e radiotelevizionit Preshev janë ndarë vetëm një punëtore që është antare kryesisë së Partisë për Veprim Demokratik. Këto aksione janë dedikuar për personin në fjalë me vendim të gjyqit dhe Ministrisë së Ekonomisë, ka thënë kështu për mediat kosovare kryetari i komunës së Preshevës, Shqiprim Arifi. Pyetjet fundi, zotë Arifi, çfarë ka ndodhur me televizionin e Preshevës? Janë disa kolektan që kanë shfaqur edhe shqetësimi, po mbyllet apo çfarë ka ndodhur? Jo, shikoni, kjo është një manipulim të cilën ja bëjnë vite me radhë oponentët politik lokal tonin, edhe opinionit publik kosovar, edhe shqiptar. Po. Ligji mbi privatizimin e televizioneve në Serbi ka ndodhur ku unë hala nuk kam jetuar në, jo kam jetuar, por nuk kam qenë aktiv në 2015 në Serbi, apo edhe në Preshev. Unë nuk kam faj për ligjin. Numër 1. Ligjin e ka prur Serbia. Nuk na ka ndikuar vetëm neve në login të Preshevës. I ka ndikuar në të gjitha minoritetet në gjithë Serbinë. Ligji parashër, televizionet të cilët kanë qenë institucione publike të themeluar nga komuna, të shëndrohen në prona private. A, të privatizohen, të hiqen nga kompetenca. Po, që ashtu, nësë kemi kompetenca. Nga financimi është fjalla, po jo. Nësë kemi kompetenca në televizion. Po. Edhe, shka ka ndodhë pastaj? Nuk po flasim për politizimin të i masët të dy partive më të mlaje në aso kotët se në kam përdorë për intereset të tëre partjako politike dhe në zjelje tjere tjere. Por, shka ka ndodhë pastaj është, po vim të aktualitetit është që ka një vendim, e cila është një vendim nga gjyqi edhe nga Ministria e Ekonomisë në drejtim që ja ka ndarë një personit privat, shqiptar,
televizionin e Preshevës. E kanë ndarë, është mendim i gjykatës dhe ministrisë, unë nuk kam aty. Ndarë privat, që ta privatizojë. Është ndarë, është privatizuar. Po. Tash, ai personi është në kryesi të një partie politike, të PVD-s. Po. Se këta janë zati Raki i Kosovës apo i Preshevës. Këta janë ata të cilët i bëjnë gjithë këto probleme. Por, edhe ai televizion në 2018, në fakt po ta jap. Na kemi disa televizione, kemi edhe Web TV, e kemi edhe televizion pa. Lokal, e cili kanë aplikuar me projekte të nesh. Në komun? Në komun. Subvencion. Edhe kemi dami atë. Po. Qaj televizion, me qatë person, kur nuk ka apliku në 2018 në komunën e Preshevës në projekt? Nuk ka apliku nuk me projekt. Nuk ka apliku kur. Por ka prit që ju t'i shkone vetë, jo fërën e vetë? Jo, apo do më thonë, unë mendoj që financohet nga partijet opozitare, për me mujtë me bo këtë temë që tani po bëhet. Kjo është fake news maksimal. Pra nuk po mbyllet televizion. Nuk ka bazë ligjore, edhe nuk ka mundësi, nuk ka kompetenca Shqipëri Marifi, apo kryetari komunës, apo kryetari partijës, me mbyll një televizion. Qysh? Shka kompetenca? Unë qysh? A mund më të mbyll ti? A mund më të mbyll ti? Ja, shpendit që tash do ka gjitha? Së mujtën. Oke? Okay? Në jemi privat, zi. Privat o ata janë? Okay. Ata janë privat, aty më smujmë janë... Kur kene financu për rrët fundit në këtë televizion? Unë e kom financu deri në 2016-ën. Unë, deri sa ka kam qenë... Para këti vendimi gjykatës që ti ipet dikujta, po pas? Jo, dhe pas e kemi vazhduar financu me projekt. Okay. Ama në 2018-ën, këta persona, tendencios, edhe fake agjit maksimal, nuk kanë pru hiqë projekt. Zyrtarisht, kur nuk kanë pru projekt. Gjithmonë, kanë përdorën mjetin e të me televizion, edhe me përhapën të në rena, me përhapën shpifja, nuk jo kalzoj diçka. Shqipëri Marifi, jo vetëm që nuk mbyll televizion, Shqipëri Marifi nuk mbyll asë gjë. Shqipëri Marifi ka arë për me hapër, edhe nuk ka ardhën për me dëmtu shoqërinë shqiptare në luginë të Preshevës. Gjitha këto personat të cilët flasin edhe në opinionin publik kosovar, ata e din që është realiteti, po manipulojnë me opinionin publik kosovar. Qëndrojmë po me të njëjtën temë, vendimet e Ministrisë së Ekonomisë dhe Gjykatës Administrative konfirmojnë që kapitali i radiotelevizionit Preshevës si takon një punëtorje, ka thënë kështu në shkrimin zyrtar të tij Sami Saliu, kryetari i Kuvendit Komunal të Preshevës. Po e filloi këtë status duke ia bërë gjithë opinionit të gjerë, por edhe vetë punëtorve që edhe vetë unë statusin tim si kryetar kuvendi jam me RTV Preshevën dhe jam për një zgjidhje afatgjate të situatës së tyre. Pa dashur që të bëj interpretim ligjor dispozitave mbi media, të gjithë jemi të bindur që statusi i tanishëm juridik i RTV Preshevës nuk është rrjedhoje pushtetit të tanishëm. Situata është krijuar nga vetë ligji mbi informim publik, por edhe ndoshta neglizhenca pushteteve të kaluara apo vetë stafit të RTV Preshevës. Është e pamundur dhe e padrejtë të mohojmë faktin që me ligj mbi informimin publik dhe media, të gjitha mediat publike deri në shtatorin e vitit 2015 është dashur privatizohen. Gjithashtu nuk mund t'i anashkalojmë edhe dy vendimet Ministrisë Përkatëse dhe Gjykatës Administrative, ku konfirmojmë që kapitali RTV Preshevës i takon një punëtore që për hir të korrektësisë nuk dua që të përmend me emër e emri së cilës është në vendimin e gjykatës dhe të ministrisë. Por nuk është fair që të mohojmë faktin që vetë RTV Bujanoci nga media publike është privatizuar dhe ka kaluar në pronësi private. Pa dashur të akuzojmë e ri akuzojmë njëri tjetrin, pa dashur të hymë në këtë rreth vicios të akuzave, kundër akuzave që nuk kanë asnjë fund, unë Sami Salihu, në cilësinë e kryetarit kuvendit, si organi më i lartë legislativ dhe përfaqësues i njerëzve të Preshevës, thras për një tryezë trumbullakët për një debat publik. Në këtë tryezë do të ftojmë përfaqësues të RTV Preshevës, përfaqësues shoqërisë civile, gjyqtar nga gjykata Bujanocit, avokat më eminent nga komuna e Preshevës, jurist dhe përfaqësues të komunës Preshevë, me qëllim që së bashku të marrim një vendim sa më gjithë përfshirës, ku asnjëra parë nuk do dëmtohet. Ftoj punëtorët e RTV Preshevës të distancohen nga agjenta opozitare çdo lloj akuze deri në arritjen e një vendimi gjithë përfshirës, thuhet kështu në deklaratën publike për media të kryetarit kuvendit Preshevës Sami Salihu. Kalojmë në një informacion nga sfera politike. Bashkryesuesi i ekipit dialogues Shpendameti po cilëson se kushti kryesor i Kosovës për arritjen e marrëveshjes me Serbinë është njohja reciproke mes dy vendeve. Y pyetër sa do të jetë lugina Preshevës teme dialogut të Brukselit,
Ameti u përgjith se qytetarët e Luginës dhe të drejtat e tyre do të jenë subjekti negociatave. Ne besojmë që qytetarët e Preshevës dhe të drejtat e tyre do të jenë pjesë e procesit të dialogut. Ata duhet të jenë pjesë e zgjidhjes nëse duam zgjidhje afatgjate, ka përfunduar Ameti. Bashkryesuesi ekipit dialogues Shpend Ameti po cilëson se kushti kryesor i Kosovës për arritjen e marrëveshjes me Serbinë është njohja reciproke mes dy vendeve. Në një intervistë për mediat serbe, Ameti ka folur edhe për retorikat e Beogradit karşı krimit Shqipërisë madhe. Për mua këto janë vetëm retorikat zyrtarëve serb. Këto retorika nuk e ndihmojnë procesin e dialogut. Heqja doganave mes Shqipërisë e Kosovës nën kupton vetëm lehtësira mes dy vendeve, ka thënë ai. Sipas Ametit, secila mbledhje apo takim me zyrtarët e Shqipërisë, Kosovës nga Serbia po shihet si kërcënim për Shqipërinë e Madhe. Ameti tutje ka pohu se secili shteti ka interesat e veta në këtë proces duke përfshirë edhe Rusinë. Nëse arrim një marrëveshje, është mirë që të arrim me përkrajen e partnerëve tanë, mirë po gjithashtu nuk duhet kemi pengesa për hyrjen e OKB-s, ka thënë ai. I pyetur se a do të jetë Lugina e Preshevës, temë dialogut Brukselit, Ameti u përgjigj se qytetarët e Luginës dhe drejtat e tyre do të jenë subjekti i negociatave. Ne besojmë që qytetarët e Preshevës dhe drejtat e tyre do të jenë pjesë e procesit dialogut. Ata duhet të jenë pjesë e zgjidhjes. Nëse duam zgjidhje afatgjate, ka përfunduar Ameti. Kujtojmë se pikrisht bashkryesuesit e ekipit dialogues Lima e Ameti kanë kundërshtuar fuqishëm të ashtu quajturin korrigjimi kufive në bazat të cilit Lugina e Preshevës do të i bashkangjitej Kosovës. Sali Berisha zbulon planin për ndarjen e Kosovës dhe Preshevës. Ish kryeministri Sali Berisha ka deklaruar sërish se Edi Rama është iniciatori idesë për ndryshimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Ish kryeministri Sali Berisha ka deklaruar sërish se Edi Rama është iniciatori idesë për ndryshimin e kufive mes Kosovës e Serbisë. Në një intervistë për televizionin Alpse, ish kryeministri ka theksuar se Rama dhe Thaçi në këtë plan të zi u mbështeten vetëm nga Baton Haxhiu dhe askush tjetër. Edi Rama është iniciator publik i kësaj nisme, flamurin e së cilës e mbajnë argatët e Beogradit në Prishtinë, ndërsa roli i faktorit ndërkombëtar ka qenë kompleks, ka qenë që kundërshtojnë në mënyrë kategorike ndryshimin e kufive të tjera të cilët janë shprehur se përkrahin një marrëveshje midis Prishtinës e Beogradit. Problemi është se argati një marrëveshje midis Prishtinës dhe Beogradit që përfaqësoi Kosovën, mashtroi botën duke mos patur askënd më vete përveç Baton Haxhis. As partinë e tij jo. Tani po kuptohet që ai është njëri pa mbështetje, tani kuptohet që parlamenti zëvendësoi atë me një delegacion përfaqësuesish parlamentar të Kosovës. Gradualisht do dalin vërtetët se për llogaritë kujt vepruan argatët në Prishtinë. Por një gjë dua të them këtu, kufin Ballkan sigurisht që mund të rivizatohen dhe rivendosen në mënyra krejt të tjera, pa diskutim që në këtë kontekst, pa drejtësitë më të mëdha u janë bërë shqiptarëve. Nëse arrihet në këtë përfundim për të korrigjuar pa drejtësitë e mëdha të historisë, atëherë sa është Preshevë, aq janë edhe gjitha trevat e tjera shqiptare, por kjo kërkon një konferencë ndërkombëtare të fuqive të mëdha, e cila të rikthejë të drejtën e shqiptarëve në një shtet në Ballkan. Kurse përpjekja për ndarë Kosovën nuk është përpjekje tjetër, përveç se për të krijuar precedentin në Kosovë, Beogradi që të aneksoj edhe Bosnjën dhe të krijojë Serbinë e Madhe dhe shqiptarët s'duhet ta pranojnë këtë për asnjë çmim, ka deklaruar ish kryeministri Sali Berisha. Të nderuar të rishikues, ishin gjitha këto informacionet sa i përket këti edicioni informativ të lajmëve, që ndroni edhe me tej me portalin Preshevë.com. Ne ju falemderojmë për vëmendjen tuaj, bashk natën e mirë.